Në spitalin COVID-1 dhe COVID-3 kushtrohen të smurët aktualisht me COVID-19, ndodhen të hospitalizuar 230 pacientë në të 9 njësitë kryesore të tij. Kapaciteti është ende i disponueshëm, sepse rreth 30% e mundësive të shtrimit, pra kapaciteti rreth 30% është i lirë ende. Të smurët që janë të shtruar në spitalin tonë vinë kryesisht nga Tirana, Durrësi, Elbasani, po dhe nga rrethe të ndryshme. Grup moshat e të smurëve janë shumë të larmishme, nga 19 vjeç deri në 89 vjeç. Por në bizotron, grup mosha 50-65 vjeçare. Interesant është vjet në duke edhe se në këtë fazë ka më shumë raste të grave shtatzëna që vinë me COVID, një pjesë të cilave janë edhe me forma serioze. Duhet të vënë në duke se rreth 95% e rasteve, si që paraqitë dhe si që thanë nga kolegët e tjerë, janë të pa vaksinuar. Përsa përket formave klinike, rreth 63% e rasteve paraqesin forma të mesme të rënduara, ose nga komplikacionet e vetë COVID-it, apo të ndërlikuara të rënduara nga smundjet patologjike kronike që kanë ato, të cilët të rëthyen në rastet tila. 24% afërsisht janë forma të rënda, dhe 13% konsideron forma kritike. Është e mirë të dihet se në SIPAB janë 16 aktualisht dhe të intubuar janë 13 të smurë. A ka të vaksinuar të cilët janë të infektuar dhe të shtuar në spital? Po, i bie që rreth 0,001% e rasteve tila janë të infektuar dhe shtuar, pra një sasi, një kontingent shumë i vogël. A ka fatalitete nga rastet që janë vaksinuar, ka dhe ato janë ende mjaft më të vogla, i bie afërsisht me të dhënat, të cilët janë të korrigjueshme, sepse janë në varësi të dinamikës së vetë të smundjes, janë praktikisht 0,0006% e tyre. Sa është vdekshmëria në spitalin tonë? Vdekjet mesatarisht ditore luhaten nga 5.1 në 5.4 raste në ditë. Të bërë ndërtimin tim, mund të përgjigjem shumë. Parës, rreth 85% ati kontingenti, 5%, pra 5% e rasteve që janë shtruar tek neve, janë të vaksinuar. 95% janë pa vaksinuar. Ta një pyte ishte, pse këto 5% këtë kontingenti? Është i smurë. 85 janë raste, 85% e këti 5% janë raste që janë vaksinuar jo plotësisht, ndërsa 15% janë raste që kanë bërë 2 vaksinë. Dhe nuk është një vaksin e veçantë ajo që ka qenë në paraprake në raste tjera që kanë përmënduar kjo. Në se cilën vaksin ka pasur raste dhe infektueshmëria. Pyetja e dytë është, kjo është fenomen që ndodhë në tërë botën, në të gjithë racat njërzore, të gjithë kontinentet, nuk është një ngjarje veçantë që ndodhë në Shqipëri. Është i pranuar, shpjegohet me arsye të ndryshme. Fatalitetet e rasteve që janë vaksinuar. Kuptohet që ato që janë vaksinuar pjesërisht, nuk kanë arritur nivelin mbrojtës të duhur dhe sigurisht që do të hanë virusin dhe mund të hanë edhe keq, si ndodhë shumë rrallë. Problemi është rastet që kanë përfunduar në vdekje, pra fatalitetet, pse u ndodhë këtyre. Dihet, e kanë thënë disa antarë të komitetit në prezantimet të ndryshme, në mbledhje të ndryshme, por edhe në tëtë botën është mëse e njohur që
Asnjë vaksin nuk arrin të realizoj një mbrojtje 100% të kontingentit me të cilën vaksinon. Këtu janë arsye të ndryshme edhe të realizimit të llojit të vaksinës, nuk ka vaksin që mbron 100% të rasteve, por ka të bëjë shumë dhe reaktiviteti i organizmit plus faktorë të ndryshëm që lidhen me këtë person. Në rastet tona, ne kemi vënë në dukje se kanë qenë kryesisht raste të vaksinuar me dy vaksina për me smundje patologjike të ndryshme, të cilët në këtë periudhë të jetës të tyre fatkesisht ishin thyer të kompensuar dhe vdekja ishte në një pjesë të rasteve edhe mikste dhe nga faktor ekstra SARS-CoV-2. Por, në rast të tjera, mund të themi që mund të takonin pikrisht këtyre subjekteve cilët nuk i zuri vaksina si duhej. Është se vaksina si ai fidani, që e mbjellë me kujdes, me kushtet mira, por jo gjithë fidanet që mbjellën, do të lulëzojnë, do të bënë. E treta janë dhe faktorë genetik, faktor imunitar, në faktor genetik, si reagon organizmi. Kështu që këto tre faktorë janë ata që kanë quar në vdekje, mendojmë neve që janë edhe është e logjikshme, që janë ta faktor që kanë quar në vdekje. Dhe thash dhe njerë që vdekshmëria në tjela raste, por sërë sigla e thaj që është 25 herë në atë, por në ato shifra tona të cilët janë shumë dinamike, janë të vogla, është vdekshmëria, është 0.0006 e të vaksinuar, për qindë të vaksinuar. Pra një shifër shumë e vogël. Konkluzioni është kjo që nuk duhet të trembemi se vdesin edhe raste që janë të vaksinuar. Këto raste janë jashtëzakonisht të rralla dhe nuk ulin absolutisht as fakt vlerën jetëshpëtuese të vaksinat të ndryshme të anti-Covid. Besoj.